Një muaj më parë, Akademia e Shkencave nderoi me çmimin më të lartë shkencor Çabej për librin fjalor etimologjik të gjuhës shqipe, çmim të cilin e tërhoqi vajza e tij për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore. Sëmundja e rëndë i mori jetën në moshën 80 vjeçare, profesor doktor Kolec Topallit, autori 10 librave, artikujsh dhe kumtesash, si dhe bashkëpunëtori më shumë se 30 revistave shkencore brenda dhe jashtë vendit, me botime në 5 gjuhë të huaja. Pedagogi fonetikës historike në Fakultetin e Filologjisë pranë Universitetit të Tiranës, nga viti 97, Topalli ka qenë bashkëpunëtor shkencor i Institutit të Gjuhësisë dhe Letërsisë në Akademinë e Shkencave. Ai është autori shumë titujve si Theksi në gjuhën shqipe, Zhvillimi historik i diftongjeve të shqipes, Sonantet e gjuhës shqipe, Fërkimore të afrikate të gjuhës shqipe e të tjerë. Homazhet në nder të personalitetit akademik të Kolec Topallit do të mbahen në Akademinë e Shkencave ditën e premte nga ora 10 deri në orën 11, ndërsa ceremonia e përcjelljes do të zhvillohet në qytetin e Shkodrës.